Ku po shkon? Po, ba erdha? Erdha, hir mrena. Hir mrena se i kom dy llofe me ty. Qa po? Ka dalë burë, ka dalë se je në panik e s'po din qa po thu. O tu përfundu jeta jem, o Ardian. E është tu ja nis një jetë e re mes Albionit e Ortës. Bo, të kom thonë ma herët, mos më përzi n'jetën. A mos më përzi djali jem, a? Mos më përzi n'jetën, a? A, more djalë, more, pa je more normal. Çele derën! Lume? A ta ka marrë dera inati e nuk po të çilet, a? Nuk jam ka muj me këtë farë situate. Diçka ka me ndodhë sot. Jam ka e ndjej. Të foto të Albionit. Të Albionit? Që sot gjithçka mbaron. Gjithçka kryhet mes meje mes tij. Çka do që është në këtë shpi, është e jona. Edhe dhoma e Venerës është e jona. Hej, hej, qa po don qaj çelës te ti? Ama çelësin se po çona po ta marr me zor. E kur po del ti prej vetes, krejt shpia po dridhet. Çka bre, po a fëmi unë po dokna ty ja? A budall po dokna? Lej për shuk jam mos më baj gore këtë me mu. Të edhe jam me nervoza me sana, po po banaj gore me mu. O pasha zotin, këtë qa po tha me vërtet është. Kon hala më këto bëj. Që ma ke shkatërru jetën. Qyre reagim qa po të thom? Çka po më thu? As mos ma nxin rrugën, as ta nxo. A u morëm vesh? Shkofshe mos u kthefsh, kurrën e kurrës mos kofshe lumtur. Kurrën e kurrës, hiç.